Këto janë pamje të cilat na tregojnë se në çfarë gjendje janë katandisur monumentet e Shkodrës, që u përkasin herojve dhe figurave të shuara të kombit ton. Mund të përmendim këtu bustin e pesërojnëve, të Esa Gjylit në Gjabiej, Manush Alimanit dhe Vojukushit në oborrin e muzeut Osokuka në Zdrale, e shumë të tjerë. Madje shumë prej monumenteve për shkak të mos ndërhyrjes, nuk dihet se kujt personaliteti i përkasin. Me shumë emocion të kësa flet, kriu i veteranëve të luftës antifashiste nacional çlirintare Zamir Dhazani, shpreh gënjimin e tij përballë indiferentizmit të institucioneve përgjithëse. Dhazani i quan këto heronj, ADN-ja kombit shqiptar. Gjendja është me të vërtetë e mjerushme, edhe për mendimin ton është një dorë pa dukshme që punon për ditë në mënyrë të heshtun edhe krejtësisht antishqiptare për me zhduk këto vlera të historisë tonë që përbajnë palcen e identitetit tonë kombëtar. Gjatë ty në 30 vjetëve, ne kemi zhduk në qytetin tonë objekte që nuk mund të vinë ma, të i lanë harres figura që ky popull edhe ky vend noshta do të kalojnë shumë e shumë vite edhe nuk ka përgjet përfaqësim tillë. Ata janë me të vërtet ADN-ja e komit ton. Janë ato figura, janë ato emna që na kanë bë për me kenë dinjitos në historinë e Evropës. Këto figura kanë kaluar nga mitizmi deri tek zhvlerësimi, përballja deri tek rikthimi modest i dinjitetit. Qofse s'ka kështu fakte, vetë rrjedha e kohës që ka punu këto 30 vjetë për me i zhduk këto që janë ADN-ja e identitetit tonë në këtë përfundim qënë. Organet shtetnore, organet zyrtare e kanë për detyrë për me i rujt edhe për me i mirëmrajt, sepse është fund. Ato kanë bë, i kanë hek nga fondi shtetnore këto objekte. Të si mund prishet një muze, shpi muze, si mund prishet një bust kur këta heken edhe vendosen me vendim të Këshillit Qarkut, edhe kur janë vendos me vendimet komitetet, janë marrë vendimet të organeve zyrtare. Zhvillimet e demokracisë, e shoqëruar me problemet të mpreta social-ekonomike, kanë pasuar me lënjën pasdore të busteve që simbolizojnë jo vetëm krenarinë e Shkodrës, por të kombit tonë. Është e turpshme se si persona të papërgjithshëm mundohen të përballtin historinë e një vendi në një kohë kur bota është fanatike duke i vlerësuar heronjtë e vet.